Ja, suhare ke bat. Suhare ka jonë 2 krenare. Rrugës për të fermeri më i njohur në Kosovë, Gjem Sopia. Ja, suhare ka kjo. Pos fermeri më i mirë edhe mikpritësi më i mirë. Më dhanë të Gjema kush ka shku e ka vizitu. Nuk është kësi thot. Ta banë traditën e vjetër që ka shqiptari mikpritjen e bujarin. Ja, të market borimi, Smajli vesh do me prej sharqin me bo. Nej, chip bränna över det. Så över det ska inte komma på Ja. Har vi språk som så Det är ju det här det. Çu batë në haç më bështon. Unë alas se kom po Që sekte. postan mishte market borimi mund me gjetë kallzojo. O, edhe basarush dhe din ta. Po. Jem Savrov, dhe më thonë afër Sopis të bujku Gjem Sopia. Kjo është dora e 6 të shalqinit, dhe më thonë dorë, faz i ka të mbjellura. Sa hektari ki qëtu Gjem? 4 e gjys, ha? Dhe më thonë kjo dora 6. Edhe u furnizon, ja ka shu sistemin. Milion të vatit. Sa u vërë? Ka një orë. Ola shqipit që jetë se jetë ka pas problem me shalqin. E minus ke E kom pyet profesorin Ismet Rusinov se pse i Gjemës bëhet bastoni më i mirë, thap sepse e kopsa në këto bjeshta dielli i majit. Klima është e mirë. Klima dielli i majit ka Ato rëndësi. është për shfrytzuar. Shumë sa ka rëndësi. Domethënë shumë dallon bastoni i Gjemës me tjerëve, e kini sigurt si mjalti, pa vezvese. Mirë po edhe duhet më rujt prej tregtarëve se marrin shalqin me shit baston, edhe thojnë është i Gjemës, domethënë rranj. Bojnë 100 dollarë. Ato në sillë rrethëra që ku ka marrë një pjesë 14 të ndorë që atje. 14 dorë. Që ku ku mjallë që atje një 7 kari. Va. Edhe të kërë një dorë tjetër ka me mjallë. Sot e ku mjallë. Ai kur del në tetor. Po kur del në të kanë populli me hongër non stop. Populli. Zoj sa është gatë me drom duhet me jetë, se në komë së një dali zhëll ditët atë ratë. No e la nina, kalzoj 8 blepa të është. Shalqia. Nesh me drom duhet, se në komë së një dali zhëll ditët. Kjo do me thënë dora a fumit, e 14 dora që atje. E rryman? Që rrymen e kom përnë vetë. Gruni u ka vo gati, ja? Shumë shpejt. Më më kisë shkoj një javë. Sot dita e verës është, 21 qershori. Se këta janë pjepra vendor, një nga vendet më të bukura do me thonë Kosovë. Që shpeshini edhe ma kvalitet, sepse jonë bjeshte, jo bjeshka e besim drejtës e erojt. Toka pa shfrytëzure. Edhe ku e kop rrezja e diellit në këto bukuri, do me thonë edhe prodhimi bëhet i mirë. Prej 4 dielli e rok. Sa hektar pjepër njën qëtu Gjem? O për 70 pjetë. 70 hektar pjepër. Shalqin? Shalqini kam një të diska. Edhe patatet i pas kat, ja? 10 hektar patate. 10 hektar. Për mi 10. Pjepnet i kom përvua dhe këtu janë shumë kualitet. Edhe më gzim Bimbashi, moderatori lajmëve, ku ja kom dërguë, shumë është dajt knaqen. Është një nga baraklit më të mëdhejt konsumimit pjeprit. Gzim, si të dohen, këtu kime artë të Gjema. Unë i marrë me ble këtu. Për një javë bohen ta. Po që ta shiki ka 4 kila, 3 kila. Ta në të rritën matë majtë, ka 6 kila. E ku ja kom hekë lastikin, i ka përshit. Ja dhe shalqini dora apër. Jo, do më thotë gati, kam alo dhe tjetër që si dora. Sa i duhet kësaj Gjem? Sa edhe një javë dhe ditë mas shumë tëës djerë ku po që ti veç kështë njës bishti ka pak. Me murat formen e vetë më pjetë. Pas ka edhe kësi.
Nuk është ma murg, do me thonë mirë, po është fare vjetër e shalqinit. E babgjyshit, ja ku më ujtë fare. Po, se dalon, do me thonë, ajo është turke. Do me thonë, është autoktone shqiptare. Ja, 3 copa me një roj. Për me rakë. Se që të jetë i kotë. Hajde. Ku të bëhet një javë këtu, vetëm e përvat, Mirisht. Tash kur del, do me thonë shalqini gjemës, për jo përsëris edhe herë, kujdes të tregtarët kur të bleni sepse ja shfrytëzojnë emrin. Do me thonë, thojnë, është bastoni gjemës, në fakt nuk është. Sepse janë disa që kanë kesh përdorë në çdo aspekt. Mojnë mend pas luftës e kanë kesh përdorë edhe emrin e Krushit e kanë kesh përdorë. Jo jemi vrarë, jemi djegë, kanë kërku ndihmë. Dhe me thonë, vetëm sigurt numrin e gjemës çdo herë keni të postuna për faqet internetit e thirrni për me ble sigurt. Ja, sigurt e rekës. Ka 4-5 sopa një roj. A kret që kjo pjesë që si fara është, ha? Që kjo është Me të zi. Këtë lojt i kam mënat. 4 loj kam. Që është ka kyllë, 4 këzit del. Kismet. Që është më tokë. E që shala unë zoti, është po fryn e Rio. Po gjithë me shërtim, ajo është si... Që ushtaraku. Ushtaraku, do me thonë, është bio, pa shartu. Më rakë zotit. A do me bo një pikë shitje këtu gjema, që që ki pas vjetë, ha? O kismet me në javës. Rruga Do të përgatit me venit. Rruga Dubrov, Savrov. Dubrov, Savrov. Biri. Po thonë pse shalqini mirë të gjema, shalqini mirë sepse plenohet me ple natyral. Do më thonë, sa i ki gjemë që tash momentalisht? 45 i ki pas 100. Tash do më thonë, fillon edhe shitja veç edhe e këtyre, jem sezon zerës. Jem të i pëjtë Gërbezit, inshallah vinë mirë. Gërbezit i përshëndesim gjithë, pa ta as Kosova nuk do ishte e lirë, pa kontributin e tyre. Mashallah. Gjem ka 500 kg pas këna? 5 e gjysë. Po. Sa shkon kilogrami këtynve? O, e kemë 4 e gjysë, vërë me shku. 4 e gjysë, ha? Lakum që me ushim bio tash fillojnë edhe korjeshiret e grunit. Për mi që garantoj krejtve, që s'ju banë prej do buke që jema. Mashallah. E cupa, kore vjetër. Gruni edhe një jo me qytë po boj, ha? Sa e këtëri që? Veç 15, jo më më shumë sa veç 15. Po vjetën konë bëstan, jam kena në rrugë. Jam kena në rrugë. Dhe ku vjetë. E në përshqip ka që. Po fillon të amin zërgjën? Jeri mu i kam atë boshë me... Po ma të boshë me... Që t'jenë ma të.
Mal, mal. Mu fshe arusha këtu. Dora 5 është. Dora 5 gjem kjo, a? Dorë pas dorë, deri në tetor, shalqin. Për Marok, zotit. Që është farë bukurie, o zotë. Kosovë. Rëma qytetën t'ju afroj. Ku ka lind legjenda Besim Dreca. Suharek në Obonomi. është gjallë Sali Shabani. Jemi në Prag, kur fillojnë Kosovë, Shqipëri veç kanë fillu, gjema veç po përgatitet, ti rregullon konvojet, edhe më janë nisë. Do më thonë çdo punë e ka vështirësinë e vetë. Gjem kur do fillon? Vallaj, po pritet më në 10 ditë. Më në 10 ditë. Moj që janë nisme. Po ma fillon në shkon bile. Po stuve që i ki 20 hektar. Dela dhe banorëve tjerë, po i kam një 200 hektarë të goditnë. Të godit mi korë? Po, se 3 kumboje kena. Ka mu qamëra gjem ti. Katë mujna. Zotit një moftë. Që atë tjetër? Që edhe tjetër të. Dimdhet orë punë, pa unë dalë. A në bujqësi. A me blektoria ndej. Punë aktive. Gjigande. 2500 kg e ka bunkerin për me grëmbëllu grunin. S'ka mo mi lidhë thasë si dikur. Këto janë cisternet e plerimit, do më thonë plehun si që pa baktin. Edhe krejt ky pleh shkon në bujësi të perimet. Ja dhe prodhimi mamushës veç ka fillu domatat. Sezona sot veç 22-21 qershori. Prodhim Kosovë. Punëtori unë ta pasha besën. Zemërkau. Këta janë si jabuqarët dikur kur i kemë përdorë. I ka njëjtën shije veç buk. Edhe domate i ki si mish. Furnizimet e market bërimi. Jola. Wow, Naim Hajra.